Edona. Se të lutem kontrolloj. Do më mikrofon. Edona, pse kapesh me krejt banorë dhe të njëjtën kohë mundosh me mbajt raportet mirë me krejt? Se unë qëtu kam lojen, unë jam këtu në lojë, se marrë më kam e këtë mjenë, po jam marrë dhëmë këtu me lujt. Me lujt, thot, sot për lujtë s'par një herë, im kanë Big Brother, VIP Gjermania, që tojnë prami Big Brother, edhe, se marrë këtu më kanë me këta mirë, me këta mirë, me këta mirë. Kusë të bëqen di shka ju kapë na, edhe kam ju kapë zdo ditë. Falim ty bën fusha diçka. Edona nuk mundot mi majt mirë, po shumë e kthyshme edhe kur e bën diçka gabim, e kupton që ka bërë gabim. Edona, për me i kupton se ato është në moment, me një moment është shumë reagon, domon me afekt, kuptohet, apo nuk është që nuk e vrin gabimin e saj. Do të më lutem. Ja, po të shoj. Është funda pata. Pa të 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 p